government buildings and civilian infrastructure was destroyed. Pasi infrastruktura civile dhe godinat e qeverisë më 23 prill të 99-s u shkatruan. On buildings in Serbia, and on the 27th, there was on the 7th of May, there was the egregious incident which occurred, the attack against the People's Republic of China embassy, which is located in Belgrade. Edhe ndaj ambasadës që preku edhe ambasadën e Republikës së Kinës të Beograd. Të gjitha këto ngjarje tragjike mund të ishin shmangur nëse Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e tyre nuk do të kishin shkelur ligjet ndërkombëtare. The Helsinki Final Act of the OSCE, as well as the norms and the principles of international humanitarian law. The authorities dhe do të kishin respektuar ligjin për normat ndërkombëtare. Këshilli i Sigurisë nuk i ka aprovuar kur veprimet e NATO-s. Rise to the spirit of confrontation in international relations, which Pikërisht had not emerged at that time since the end of the Cold War. Solli acarimin mes dy komuniteteve i ngjashëm me atë të luftës së ftohtë. Historically long forgotten event, contrary to what some said here, but rather to discuss this as a situation, the consequences Ne duhet të diskutojmë këtë si një situatë, pasojat e të cilës datojnë në të kaluarën dhe që nuk kanë kaluar ende. A procedural vote to prevent the conduct of that meeting. As it is now clear, this was done not just as a result of their cravenly, cowardly positions, but and not just a desire to sweep the crimes of those years under the rug, but with the aim Ne nuk of duam t'i concealing fshehim the ato genuine gjëra që intent ndodhen regarding ato Belgrade vite and the poshtë Serb people. Rogozës. And this is a situation which logically Dhe is a kjo part është një of the US situatë and EU që policy pressure on është Serbia, pasojë which is one of the e few presionit European politik të states SBA-s which is dhe not BE-s shying ndaj away from Serbisë, conducting an independent policy e and cila upholding nuk its duhet own të ketë interests, turp nor can we për fail to note politika that që in the ka context ndjekur of Security për Council mbrojtjen e meetings interesave held të on the saj. aggression against Yugoslavia, we saw the clear manifest hypocrisy of our French Me and sulmin US colleagues. ndaj ish Jugosllavisë, ne pam hipokrizin komplet tërësore të Shteteve të Bashkuara dhe Francës. They alleged apparently that the past should not be stirred up, that time should not be spent on this. However, just not even a few weeks passed before the General Assembly, with their direct participation, pushed through a draft resolution on Srebrenica, dedicated to events that were even older. It is noteworthy that taking the helm of a new crusade is something which Germany took pains to achieve. Germany, a country which in the 20th century perpetrated the largest genocide in all of human history, Gjermanisë, u mbështet nga Gjermania, vendi që në shekullin e 20 shkaktoi masakrat më të mëdha në Evropë. It is worth recalling that specifically for the bombardment of Sarajevo, the German Air Force carried out its first combat sorties after 1945. Just think about that. Madam President, the situation in Kosovo and the region Situata në Kosovë dhe në gjithë rajonin ka shkaktuar shqetësim tek ne. Ajo vazhdon të përkeqësohet dhe po bëhet shumë e vështirë për Perëndimin që të pajtojë shoqëritë ndëretnike dhe i ashtuquajturi kryeministër Albin Kurti po përpiqet të shkaktojë eksodin e popullsisë jo shqiptare. From the 200,000 who left were able to return from the national minorities because it is simply unsafe there for the Serbs. Dhe kjo dhe serbët po ikin nga veriu i Kosovës sepse nuk ndihen të sigurt. Time and again is thwarting dialogue with Belgrade, is making it clear that it intends to continue Dialogu për normalizimin e marrëdhënieve duhet të vazhdojë sipas ndërkombëtarëve, sipas Perëndimit, derisa Serbia të njohë Kosovën. Kjo mbështetet nga Shtetet e Bashkuara dhe BE-ja.
që mbajnë anën e Kosovës dhe shpërfillin përmbajtjen e marrëveshjeve të Brukselit dhe ato të arritura në 2023-shin. Dhe me hipokrizi quajnë ato ligjërisht të zbatueshme dhe të detyrueshme. And thereby bearing direct responsibility for the devastating consequences of its policy. Washington and Brussels is Qeveria Kurti është përgjegjëse për të gjithë situatën e krijuar, por ajo mbështetet nga Shtetet e Bashkuara. Amputate the southern province from Serbia. And the United Kingdom is playing its game here. Ishin Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe që shkëputën provincën e Kosovës nga Serbia me bombardimet e tyre. Dhe Britania sot jep shembullin e Republikës së Irlandës. System of governance. There's been no progress in establishment of the ASMM. The Western countries, in violation of Vendet perëndimore, duke shkelur marrëveshjet ndërkombëtare, kanë hartuar një draft që reflekton vetëm kërkesat e Kosovës. Demands have emerged to respect the constitution, laws and territorial integrity of Kosovo, but this is not enough. Por kjo nuk mjafton. For the Kosovo authorities. In their circle, they have stated that they themselves will write a charter, that they will draft a charter when they deem it necessary, and when one interprets those words, that means never. Dhe ky model nuk duhet të pranohet kurrë. In the Serb-populated north of Kosovo, a special Popullsia police force of ethnic Albanians has been deployed. Në veri të Kosovës është vendosur policia e Kosovës. Of land and other poverty cover for the rampant lawlessness was provided by the fictional Albanian mayors who usurped power following the pseudo elections in 2023. Kryetar bashkie fiktiv. The recall of the so-called city administrators initiated by the citizens was transformed by Mr. Kurti into a farce through crude machinations. Zgjedhje që u mbajtën u transformuan nga kryeministri Kurti në një farsë. The census, which began in April, was also conducted not without foul play, where a separate census paper was included to identify damage to citizens during the conflict. Data was recorded only up until June 1999, that is prior to the withdrawal from Kosovo of the Serb army and police. The human and material damage dëmet humanitare të sulmeve të NATO-s ndaj popullsisë jo shqiptare